të shkoj të takoj këtë dua, jo më në këtë rrëmë. Pra, e keni takuar. Më falë, unë jam sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe unë e kam detyrë funksionale dhe institucionale të jem në kontakt dhe në komunikim të vazhdueshëm me kryetarin e partisë për të drejtuar atë forcë politike dhe opozitën përgjithësi. E keni takuar nga afër? Përgjigje më të qartë dhe më të saktë nuk kam nevojë as kam mundësi t'ju jap më shumë. Jo, ju bëra një pyetje të drejtë për drejtë, a e keni takuar? Pyetjet tuaja, unë po them, jam në komunikim të vazhdueshëm. Mirë, komunikim me telefon, me mesazh. Zonjë, unë këtë ju thash, ja e kam bërë deklaratë dhe unë qëndroj. Okej. Ardit, po ja fjalën Arditit, faleminderit. Jo, dhe me që ktheve këtë pikë, duhet sa merreni ju me këto cicmicet? A pive kafe me Arianin, aja dhe dorën ylli Manjanit. Ne na intereson të kuptojmë çfarë raporti ka lideri me sekretarin e partisë. Ju nuk ju intereson të kuptoni kur të vërtetën. Me që është puna. Unë prandaj ju pyeta për të ditur të vërtetën. Pse ju intereson? Sepse këtu nuk shqetësohet askush. Ore këti zotris që është kreu i opozitës. Mbi bazën e cilit ligj ky dushmani ja ka ndaluar drejtën e komunikimit. Ledale ta thot ai Hanxhari Edi Ramës. Që neni kaq i kodit procedurës penale, pika kaq thot që unë duhet i ndaloj këtë. Po deri ju thot, pasaj ku blet gazar dhe kam urdhruar unë, sepse s'ka nevoj për ligjë, si jam ligjë unë. Pra, kupton apo jo ku është? Ky është alarmi. Jo, a flas me telefon unë me Sali Beshën, a flas live me Sali Beshën, a flas me SMS, a flas me e-mail. Ky nuk është shqetësim. Me që keni bërë këtë deklaratë këtu, o, pra nda ju për. Ju, shiko, media tallava që janë bërë sot, media tallava që i ka shëndruar Edi Rama dhe regjimi me këto cicmice merren dhe nuk merren me thelbin. Sepse unë nuk duam të dim çfarë raporti ka. Unë do të ktheja çdo përgjigje me sekretarin e përgjithshëm. Do të ktheja unë, do të ktheja ty çdo përgjigje dhe kujt do tjetër, se e kam thënë në një emision tjetër, në një media tjetër këtë gjë, edhe po e them këtu. Sikur ti kisha parë ju ditën që ju ndalua komunikimi të ushtonit media tuaja që këtu është ndaluar në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën. Kreu të opozitës, më falë. E kemi ngritur në të panele, ka thënë Manjani. Manjani është, nuk është media. Asë qani, ju jeni këtu. Êshtë një zë publik, Manjani. Unë nuk kërko, nuk thash për disa zëra, thash mediat. Mediat e Manjani se ka blerë Rama, asë qani se ka blerë Rama. Gjitha psirën ja ka blerë. Asë qani se ka blerë Rama, asë Manjani se ka blerë Rama. Asë qani nuk është altoprenant i Ramës, as Manjani s'është altu për Lanti Rama. Gjithsesi betejë ju është zoti Noga është me Ramën, jo me media. Jam duke ju thënë, të merreni me media. Dhe shifni këta blerë Rama tek opozita brenda, mos u merrni me media tani. Se po ti vjen kësaj loje dal shumë politikan se sa. Po ka dhe politikan. Se po të mos ishte blerë politikan nuk do ishte po dera këtë gjendje. Unë jam dakord. Kështu që më mirë vazhdoni betejën me atë. Jo politikan, ai bleu kreun e opozitës në atë kohë. Dakor. Jam dakord me ty, por ku është çështja? Pra çështja është emisionet mediatike se i shohun. Merren me çfarë ngjyre kputësh kishin protestuesi atje, po kapelen si e kishte ai? Jo, me këto si jemi marr fare. Po vini marr gjithë dhe nuk merren me faktin që në Shqipëri demokracia është e vdekur. Që në Shqipëri ka një regjim, por që ju ushqen ju, ju ushqen ju po dhe ju bëni asgjë më shumë vetëm jepni zë këtij regjimi. Ju që merreni çfarë? Jo, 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 po këto janë detyrat e gjithë. Nuk janë detyrat e zonë tash i dëgjojshëm. Këto janë detyrat e AMA-s, që të monitorojnë median me çfarë merren. Jo vetëm AMA. AMA i monitoron se AMA i urriçë kish po qëse ju guxoni mos me bot ditirambe Ramës, AMA vjen ju masakron. Pra vazhdoni. Jam dakord, po. Betejnë me mediat. Po me mediat. Po vazhdoni. Sepse sot me gjën VIP-as. Vazhdoni. Po vazhdoni, po. Sepse pushteti i katërt është mediat. Dhe kur pushteti i katërt i një vendi nuk është i pavarur, po është altoprenant i pushtetit, vendi është më në rrezik se kurrë. Dhe ja pra në këtë pikë jemi ne. Në këtë pikë jemi ne, sepse nuk guxon as dushmani, as dumani, as paku, as kapi, nuk guxon në asnjë vend demokratik botës ti rrëmbej vulën dhe simbolet partisë demokratike aty ku ka media. Por mediat, kur mediat bëjnë avokatin Edi Ramës, kur mediat kur mediat e qujnë si gjërmare, thot tashi që ja rrëmbeju ju që të bëni. Dhe nuk ngrenë alarmi se si mund të rëmbehet. Më falë falë zonjë. Se që do bëni kjo vlenë? Opozita zonjë është aset komtar. Opozita është aset komtar. Kur asetit komtar i mohojnë, është aseti komtar, është numri 2 aseti komtar. Aseti numri 1 është pushteti, aseti 2 është opozita. I mohojnë i mohojnë falë. Dhe ju thoni, po pastaj, pasi, më falë. Kur ti aseti, regjimi dhe pushteti i bën
masakrën e radhës, dhe ju nuk merri me realizu masakrën, sa, por ju thoni, thrisi opozitën, thrisi opozitën, dhe i thoni, por çdo bëni ju, pastaj, kur ai mua, si opozit, po, kur kemi majorancën e, këtu të si majorancën? Majorancës shqik puzët me ju, se s'vijem kur të ju, po nuk i vjen hiç fare, tani ku është çështja, kur ju thrisni, kur ju, kur ne ndodhë, që na rëmbejnë fondet e fushatës, dhe dalim me duar në gjepa në fushatë, dhe na arestohen edhe militantët tanë, sepse policia e Taulantit dhe Edi Ramës thotë që kanë ble vota, që në fakt asnjë, një buks me ngrënës kanë militantë tanë, jo me ble vota, okay, okay. Ju nuk merreni me këtë fenomen.